do të sjellë pasoja të rënda, një dëm i pakthyeshëm. KLSH audit në Bashkin Tiranë i dërgon ultimatum të prerve Liajt. Zbardhet shkresa zyrtare. Përmes një shkrese zyrtare, kontrolli i lartë i shtetit i ka bërë thirrje bashkisë, Veliajt dhe Këshillit Bashkiak të heqin dorë nga veprimet dhe vendimarrjet për teatrin. KLSH thotë se çështja duhet të zgjidhet nga gjykata kushtetuese. Kontrolli i lartë i shtetit cilëson se do të ishte një dëm i pakthyeshëm i pasurisë publike dhe fondeve nëse projekti do të zbatohej. KLSH i kujton bashkisë se çdo dëm do t'u ngarkohet atyre nëse gjykata kushtetuese më vonë do të anulloj këtë projekt. Ja dhe shkresa e KLSH drejtuar Veliajt.